trajtojmë këtë duhuri, pra si të jemi pak më shumë të kujdesshëm, në mënyrë që të kemi një organizëm më të shëndetshëm. Do të jemi në studio me profesoresh doktoresh Erinda Likaj, cila është edhe zëvendës rektore e Universitetit Bujqësor të Tiranës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Do të jemi me personin më adapt për të folur për këtë temë. Fiks. Në fakt, sa duhet të shqetësohemi për këtë? Do të kur flasim mikroplastika, çfarë kemi parasysh ne? Se ndoshta edhe në term, pasi do të thonë se ne morëm spunton edhe u frymzuam edhe nga një material, një studim i CNN-it, nga shkencëtarët atje që thonin po gëlltisim sasi sa një kartë krediti plastike në javë. Kjo duket pak e frikshme. Në fakt, unë do e konsideroja të frikshme, jo vetëm nga referimet apo referencat apo konstatimet e fundit që a bërë në kërkimin shkencor lidhur me sasinë e mikroplastikës që ne gëlltisim. Unë po ju them, sipas studimeve të fundit, që mesatarisht ne gëlltisim nga 1 gram deri në 5 gram mikroplastik në javë, duke konsideruar edhe mbetjet e plastikës të cilat të llogariten deri në 700 milion apo dhe disa bilion ton në ujëra apo dhe në mjedis. Pra është kërconukse në lidhje me shëndetin publik, pra ky impakt ekotoksikologjik që ka në lidhje me qarkullimin e mikroplastikës, më flasim më pas për pjesën e prodhimit të mikroplastikës apo dhe të transformimit të saj në particela akoma më të padukshme, si që janë pjesa e nanoplastikës, e cila edhe kjo zoi një hapësirë shumë të madhe në impaktin. Po e gjejmë këtë mikroplastikë? Shëndetit publik. Pastaj se tuaj që fusim në organizëm të. Mikroplastika është kudo ndodhur për shkak të prodhimit të saj në ditët e sotme. Mikroplastika është në pjesën e industrisë farmaceutike.